Përshëndetje. Mirëdita, dashur miqë, nisim jetë shqiptare, kemi shumë tema për të diskutuar. Sot jemi drejt për së drejti live në Radio Televizionin Shqiptar në RTSH 1HD, ndërkohë që të gjitha takimet tona i gjeni edhe në rrjetet sociale, i gjeni në YouTube, TikTok, Facebook dhe Instagram, si dhe në webin zyrtar rtsh.al. Megjithatë, shikuesit duhet të harrojnë takimin ton të përditshëm drejt për drejt nga ora 13:20 nga ky çast dhe deri në orën 15. Do të kemi shumë për të diskutuar sot tema të ditës, aktualitet, do ndalemi në dy ngjarje të rënda tek rasti i parë i një qytetari nga Elbasani i cili është përplasur për vdekje nga një automjet në qytetin e Pejës, dyshohet që pas kësaj ngjarje qëndron bashkëshorti e tij. Nga ana tjetër do të flasim edhe për një 42 vjeçare e cila ka ndërmarr aktin ekstrem duke i dhënë fund jetës së saj. Pas temës së parë do të diskutojmë për të tjera tematikat të ditës, do të kemi personazhe, do të kemi lidhje direkte, histori frymëzuese dhe histori suksesi, kështu që qëndroni aty deri në orën 15. Do të ndalemi të flasim tani për një ngjarje të rëndë që në fakt është nga ato ngjarje që do donim të raportoni më pak. Një 42 vjeçare i ka dhënë fund jetës së saj, ndërkohë që në rrethin e të njohurve shfaqet si një person pa probleme, përkundrazi. Ajo ishte një grua model me diploma ekselente. Nuk dua të ndaj detaje se si ajo e kreu aktin fatal, por e ndjej të them se jeta është një bekim dhe besoni se edhe në momentet më të errta, kur të gjithë ndihemi të përfshirë në momentet që na pështjellojnë e na zymtësojnë, ka gjithmonë dritë në fund të tunelit. Ndjekim insertin dhe rikthehemi për diskutim. E Greta Pej është 42 vjeçare, e cila i dha fund jetës së saj duke u hedhur nga kati i 5 i pallatit ku edhe jetonte. 42 vjeçare jetonte vetëm me babain dhe vëllain e saj, pasi ajo ma kishte 3 muaj që i kishte ndërruar jetë. Ende nuk dihen saktësisht kaq që ai çuan 42 vjeçare drejt këtij akti ekstrem, por nga komshinë dhe familjarët na janë shprehur që ai ishte një vajzë shumë solare dhe e qeshur dhe nuk e kishin vënë kurrë re që ajo kishte një breng kaq të madhe në shpirt që mund ta çonte deri në vetvrasje. Zhurma ka alarmuar familjarët dhe komshit, të cilët kanë dalë më njëherë në vendin e ngjarjes. E shisha, ishe gocë e qetë shumë. Kështë të dhënë të kuptoje që... Jo, fare. Ishte gocë e përsosur. Nuk e di ishte se si e boni atë veprim. Me ku jeton të? E me vllajin dhe me tjatin, si ka vdek e oma saj para 3-4 muajve. Edhe prandaj. Me ndoni që e përjetoj kesh faktë? Shumë. Edhe pa punë, gocë e reja jo pa punë. Ne na erdi kej që e pash vetë, erda këtu. E pash. E pe momentin kur kështë ndodur në gjarja? Po. Dhe zhurmë? Zhurmë, ullërimat e asaj. Nuk e pritëshim që do binte. Qëfar kujton nga jo skena? Lene, mos ma kujto se s'më ka zonë gjumi natën. Se është gocere. Ma mirë tikim ne se të rindë. Tjemi koshjentë. E Greta Pej kishte përfunduar studimet e larta me rezultate shumë të mira dhe kishte punuar si mjeke. Pashtu ajo ka qenë edhe kërkuese shkencore në Fakultetin e Veprimtarisë Fizike dhe Rekreacionit në Universitetin e Sporteve. Por pavarësisht arritjeve, 42 vjeçare nuk i ka përballuar sfidat me të cilat e përplasi jeta. Nga familjarët na është konfirmuar që nuk dinë ende arsyet e vërteta pse e Gerta mori këtë vendim. Ishte humbja e nënës apo humbja e punës ajo e cila e shtyu 42 vjeçaren drejt vetvrasjes, por në momentet e fundit ajo ka vendosur të lërë vetëm 500.000 lekë të vjetra familjes mbi tavolinë para se të kryente aktin ekstrem. Por një tjetër tentativë për vetvrasje është raportuar po ashtu nga policia mbrëmjen e djeshme, një vajzë vetëm 26 vjeçare me probleme të shëndetit mendor. Ka tentuar të vetë vritet në të njëjtën formë në rrugën Selahudin Bekteshe, por fatmirësisht ka shpërtuar dhe ndodhet në spital ku po merret edhe ndihmë mjekësore. Por çfarë ishte njerëzit drejt vetvrasjes, do të jemi sot në jetë shqiptare. Do të flasim për këtë ngjarje të rëndë me të ftuarit që kanë zënë në studio, prezantoj së pari zonjën Rudina Gjoni, avokate, përshëndetje, mirëseerdhë. Mirëseerdhë, kënaqësi. Faleminderit që jeni me ne. Ju prezantoj gjithashtu me zonjën Belioza Çoku, aktiviste, psikologe, pedagoge. Gjithashtu faleminderit. Nuk e di sa kam lënë pa thënë. Ka shumë. Faleminderit që jeni me ne, kënaqësi. Zonja Çoku, do doja që ta nisni bashkë për të na dhënë këtë përshtypjen e parë kur sapo dëgjojmë një lajm të tillë që janë të trishta dy njëra pas tjetrës ngjarje të cilat kanë ndodhur në vendin tonë. Unë besoj se të gjithë jemi të ndërgjeshëm që të paktën dy vitet e fundit na e ka prekur gjithëve veshi një rritje në numër të problematikave të shëndetit mendor
që lidhen me kategori të ndryshme të këtyre problematikave. Zakonisht për njeriu njëherë pikë të parë janë vështirësitë e tij personale. Njerëzit vërtet janë të fortë, por në qoftë se nuk arrin dot, domethënë të nëse i konsumojnë të gjitha mekanizmat mbrojtës të vështirësive në jetë, se askush nuk ka thënë që jeta është shumë e bukur sapo vim në këtë jetë. Nëse nuk kanë mundësi të marrin asistencën, ndihmën e durë, të fuqizohen, qoftë edhe nga mjedisi që i rrethon, sepse edhe ato mund të kenë vështirësitë e tyre ose mungesë njohurish për të mbështetur konsumimin e tyre shoqërohet me një rënje në rrethe vicioze, mendimesh negative dhe mbi të gjitha me një rënje të vetvlerësimit dhe dëshirës për të jetuar. Nga ana tjetër janë problematika që ndodhin në shoqëri dhe në vitet e fundit nuk është se jemi përballur me pak, në përgjithësi e gjithë bota, unë se di cilat janë statistikat që ju keni konsultuar me institucione që trajtojnë çështjet e shëndetit mendor apo me profesionet që i trajtojnë këto çështje, po statistikat janë gjithmonë në rritje. Ne vetë e ndjejmë që në përgjithësi kur dalim nëpër rrugë është rritur niveli i agjitimit në komunikim edhe në përballje. Nga ana tjetër, kjo pjesa e aspekteve shoqërore janë pandemira, tërmete, situata të pa parashikuara, po pas pandemisë ishte e pritshme. Ishte e pritshme sepse të gjithë ishin në terr informativ dhe pati një çdo ditë kishte një protokoll të ri. Ishte një lockdown që i tmerroi të gjithë u bindën pa ditur asgjë. Patjetër që do shoqërohej më pas. Kjo gjen më shumë terren aty ku ka potenciale të problematikave të shëndetit mendor. Por dhe njerëzit që nuk i kanë këto potenciale ose si kanë trashëguar, nuk janë imun me konsumimin e këtyre mekanizmave mbrojtës, sidomos ku përballen dhe me vështirësitë të tilla në jetë, si mbijetesa, përgjegjësia, barra e përgjegjësia për t'ia dalë. Disa mund të zgjidhin një rrugë tjetër që mund të jenë vese apo varësi të caktuara. Pra shfaqet në forma të ndryshme. Në forma të ndryshme, por problematika gjithmonë është e shoqëruar me disa pasoja. Sigurisht. Veprimet që bëjnë janë pasoja, po sot e gjithë bota nuk duket se është në ditët më të mira të saj. Vetë po, sistemi shoqëror duket se ka hyrë në dekadencë të marrëdhënieve shoqërore. Ka më shumë konflikte, ka më pak zgjidhje, ka dhe fenomene të cilat në grup tani duken që janë në shumë hapa përpara institucioneve përgjegjëse për t'i kuruar. E kuptoj. Sfidë, avokate, sfidë madhe. Shumë e madhe. Shumë sfidë. Avokate, nuk e di se keni parë ju së pari si qytetare dhe si grua këtë ngjarje. Pikë së pari duke e marrë në rrethana të tilla që nga mosha, që nga profesioni, që nga i bie që të jem një moshë me zonjën që ka kryer vetvrasjen, sigurisht ndihem shumë e lënduar dhe e prekur, sepse është në kulmin e moshës, sigurisht i kishte përfunduar këto detyrime të shkollime të gjitha dhe një super profesioniste duhet. Pikërisht, domethënë super profesion. Po. Dhe pikërisht nëse të gjithë ndihemi të pasigurt, flas për gjitha kategoritë e njerëzve, si ata që janë me një shkollim më të pak, si ata super të shkolluar, e nesërm ja nuk i dihet kur çfarë na rezervon. Ne që në mëngjes kur ngrihemi, është kjo pasiguria që shpjegoi psikologja, jemi në një kaos, jemi në një, le të themi, ngjeshje mendore, sepse që sa po hapsyt, ti nuk e di nga të vjen rreziku, ti zbret poshtë parkimit, nuk e di do gjysh të lirë rrugën për të ecur, ti nuk e di a do mbrish në destinacion në kohën e dur, shëndoshe mirë me gjitha këto pasigurit që të sjell jeta shumë kaotike për irsë të vërtetës, pa regula, pa norma, pa asgjë të sigurt. Ti nuk e di kur mbrin te vendi punës sa do e kesh atë vend pune edhe nesër. Ti nuk e di a do e kesh jetën të sigurt. Ty të ndodh një e papritur, nuk e di a e përballon dot ekonomikisht edhe pastaj akti më fatal kishte lënë një 500 mijë të vjetër, domethënë mund të ishin tur kursimet e tër jetës, e tër punës së asaj vajze që për ishte të vërtetës duke që ishte e formuar e investuar në profesion dhe të gjitha këto dhe kishte lënë vetëm një 500 mijë ndoshta për vllain, nëse i kishte vdekur e jema siç e kuptova drejt, për vllain dhe babain. Po, domethënë gjithë kjo jetë kaotike, shfaqet në pasojën e fundit që është domethënë dëshira për të vdekur, sepse ajo është dëshirë. Ne nuk e kuptojmë, por personi që kryen një vetvrasje tër ciklin ose tër motivin që e mban në këtë jetë e ka zero dhe e shikon të vetmen shpresë dhe të vetmen, si më thën, shpëtim vrasjen e jetës. Dhe ka raste kur tentojnë 2 herë, 3 herë dhe deri në fund e finalizojnë. Domethënë dikush që e ka ndarë mendjen për të kryer vetvrasje është pak e vështirë që të rikthehet në këtë normalitetin e përditshëm. Ajo fjalë është shumë e vështirë ti thua çdo ditë në mëngjes po, kur të vrasin besimin. Po. E kupton? Edhe së fundmi, një nga diskutimet që po bëhet më shumë me profesionet e lira, besoj avokatja duhet ta ketë përjetuar, unë aktualisht jam në një debat me shumë ankimues me të gjitha strukturat përgjegjëse, ka një kontratë në çdo shoqëri. Neve
kemi një kontratë me shtetin, apo jo? Dhe kemi zgjedhur shtetin. Neve t'japim disa gjëra, është një marrëdhënie, kontrata është marrëdhënie, po, konfirmon avokate. Po, totalisht, është një marrëdhënie me të drejta dhe detyrime. Me detyrime të barabarta nga të dyja parë. Po, me të drejta dhe detyrime. Dhe t'jap ty. Pse? Po. Sepse shteti nuk është se çdo qeveri që vjen nxjerr nga xhepi ca lekë dhe thot kaq do jetë ndihma ekonomike për ju, kaq do jetë edhe për ju, zotëri të nderuar. I presin lekët nga neve. Neve kemi zgjedhur që ta respektojmë këtë marrëdhënie. Edhe kjo marrëdhënie goditet. Është shumë e vështirë. Kështu që të gjitha këto sfida ato ju 100% riskun, por mendoni edhe një gjë, të gjithë jemi qenie personale. Unë nuk e di për vajzën e ndjerë se çfarë mund ketë pasur në planin personal. Mund të ketë pasur edhe një përjetime të tjera, edhe një situatë, një zhgënjim emocional që mund t'ia ketë rënduar akoma dhe më shumë gjendje në disa gjëra. Ku ajo ndodhe, jo, fizike, ekonomike, shoqërore, statusin, pjesën emocionale, por janë zhbër shumë marrëdhënie dhe është vrar komunikimi. Vetëm agjitim kudo, më thën hapët televizorin, o do dëgjosh një politikan që uloret, o do dëgjosh një analist që uloret më shumë. Kam përshtypjen është edhe. O do dëgjosh njerëz që janë kohën. Edhe koha në cilën jetojmë zonja Çoku, ka një pasiguri sepse vëre edhe në vende të tjera, duket që njerëzit janë më e lidh me atë që ju thatë pak më herët më të agjituar. Njerëzit nuk kanë kohë, nuk kanë kohë më as të të shkruajmë shkurt, po asimilojmë gjuhën. Duam gjithçka ta zgjidhim nëpërmjet varësisë që kemi krijuar me teknologjinë, e cila pas hapi çdo ditë puna thot kam në mend me u zëvendësu se sipni do të më shumë, kupton? Po. Tash edhe këtë e kam si pikë pyetje time që jam duke e sonduar, por në përgjithësi unë e ndjej është shumë e vështirë të trokasësh dhe të të përgjigjen. Është shumë e vështirë. Megjithatë duhet thënë, megjithatë duhet thënë, mbi të gjitha meritokracia. Po megjithatë zonja Çoku, unë dua që t'japim një mesazh përmes kësaj bisede së bashku, e di pse, sepse sa herë që na ka ndodhur të diskutojmë program për një rast të tillë, sigurisht janë pasuar me disa të tjera nga pasë, duket nga njerëz si zgjidhja më e lehtë, për shembull, zonja 42 diellin më shumë se sa ndërgjegjson. Po ndërkohë kemi rastin e zonjës 42 vjeçare dhe më një herë më pas, pas disa orësh shumësua për një 26 vjeçare. Por nuk është kjo rruga. Pra, duket sikur kemi kaq shumë problematika dhe dorëzohemi përballë sfidave. Jeta me sfida është. Ju kam bërë si apel edhe juve. Po. Ka ardhur koha që media të reflektojë mbi ka dhe detyra media. Pa diskutim. Shumë mirë bën që denoncon, por mbledh disa fakte, i kryqëzon ato faktet edhe del me dinjitet për të thënë se çfarë ka thënë. Kjo është mënyra e vetme se si ti të impaktosh një grup shoqëror, të cilin zgjedh media ta edukoj apo ta çedukoj. Në të kundërt mund të jetë edhe media që vret ndonjëherë. Mision përveç se marrjen e lajmit dhe vjelljen e tij. Aktualisht vjellën lajme. Shumë shikoni se sa prej tyre janë të vërteta. Do t'ju dalin shumë pak, i pjestoni më shumë. Por edhe nëse janë të vërteta, ndonjëherë një lajm i rënd me shumë drama brenda do gjetur mënyrë shumë kujdesshme për të duhet në një mënyrë. Sepse krijon padashe trauma e dobët. Njëri i dobët thot s'pas ka shpresë, sa më shumë ushqehet me lajme të kësaj natyre dhe kur gjendesh në një pozicion vulnerabël, është një arsye më shumë që ti të heqësh edhe një pikë më shumë nga dëshira për t'i thënë po ditës së nesërme. Megjithatë s'duhet të dorëzohemi apo jo pavarësisht sfidave, dhe ka ndihmë. Gjithmonë mund t'i drejtohen dikujt. Ka ndihmë. Pa mund të ketë dhënë, jam kurioz të di, mund të ketë dhënë 42 vjeçaria shenja më përpara që diçka nuk po shkon me të, ajo do të me vllajën dhe me baban. Sa keni mundur të flisni me familjarët ose me një nuk kam mundur gazetaria që ishte me një rreth njerëzish të cilët kanë pasur një lloj aksesi informacioni ose afrie në kuptimin e ndarjes së Zonja që foli ishte fëmijë e saj, edhe tha që ishte një vajzë shumë e sjellshme, shumë e edukuar, shumë e mirë, domethënë ishte ai roli modeli, le të themi figura modele një vajze të përsosur dhe askush nuk e priste nga një situatë e tillë depresive, nuk është se ka karakteristika që janë kronike dhe universale për të gjithë. Po një sinjal e jetë, familja e afërt, babai ose vllai e kupton ku ka diçka që nuk shkon. Ndoshta me komshien, sigurisht ajo është rritur në atë mjedis, ka shërbyer në atë familje, ka dhënë maksimumin e saj në atë familje dhe sigurisht ky reputacion do e shoqëronte. Por në planin personal, asnjëri prej nesh në atë që neve dukemi sot në dukje dhe jemi okay, nuk e di se çka kemi në planin personal. Në planin personal kanë akses njerëz shumë të afërt me cilët po, si mund të kuptohet, si mund të manifestohet një sjellje një personi që ka tendenca, le të themi, për të lënduar veten. U varet nga dinamika e çështjes së shëndetit mendor që po vuan. Depresioni ka edhe depresion madhor, ka edhe çrregullime personaliteti, një edhe borderline, ka shumë karakteristika.
të gjithë kanë vuajtjen e vetë, prandaj dhe trajtohen nga profesionistët me protokollet të veçanta dhe për një periud relativisht të gjatë në mënyrë që ti të integrohesh dhe atë potencial mos të dish ta menaxhosh për të mos e aktivizuar në dëmin tënd ose të atyre që ti bashketon ose që të rrethojnë. Të pyesë pak avokatin, si mund të hetohet çështja, sepse në drejtësi thuhet, ose nëse flasë me gjuhën e ligjit, thuhet që nuk ka një vetvrasje. Është pa tjetër dikush ose diçka që të shtynë drejt kësaj. Po ndërko, si mund të hetohet si rast? Qarë pistash mund të shien, sepse ajo që ofrojt në media është vetëm pjesa, ishte një vajzë shkolluar, të tila kategori, vetëm një minut, avokate, të tila kategori që përfundojnë me vetvrasjen, lidhen gjithmonë me një refuzim, periuda që ti shpëthen, me një refuzim, me një derë të mbyllur, me një jotë madhe. Me një refuzim i cili ka qënë persistent, ose që ty të kujtohet të bëhet trigger nga një situatë ngjashme. Po ka refuzimin origjin. Ka refuzimin. Gjë që shpëton koha njëri. Tani, organet e drejtësisë sigurisht e shtrinë hetimin dhe përjashtojnë rastin që të jetë vrasje, që nuk besoj që është vrasje, sepse përderisa të pak edhe nga familjarë, nga komëshiet është pranuar që ishte një vajzë pa problematika, mënyra qëfar jetë bënte, dhe me thënë, nuk besoj në këto që dëgjova të jetë vrasje. Gjithsesi, grupi jetimor e shtrinë hetimin dhe përjashtojnë pistën e vrasjes. Njërë ka shumë rëndësi mos jetë vrasje, pastaj vetë vrasja asë nuk parandaloj dot, ose është shumë e vështirë parandaloj. Por rrethana nxitëse? Po, edhe rrethana nxitëse, sigurisht nëse ka dështuar, po themi, në një marrëdhënie personale, nuk mund t'i vjet faji edhe partnerit nëse ka pasur një refuzim. Apo nëse është larguar nga vendi punës. Po, edhe pikërisht, edhe nga vendi punës, shikoj, një mjeke të pak të më për situata që jetojmë, e ka më të letë se çdo njëri tjetër që është i pashkolluar për të rigjetur një vënd të dytë pune. Ka klinika private, ka spitale. A të me ndova dhe unë kure pash për shkrimin, si ka mundësi që mund të... Aqë më të për ka një formim mjekësor. Mund të refuzuar me të kapacitet për shumë në klinika private. Jo, ka dhe një formim mjekësor, e kuptonë që diku i qalon puna, diku po vuan, por në disa rjetet sociale kam lexuar që njerëzit që kryen vetvrasje pak para vetvrasjes shfaqen shumë të qetë, edhe në video shumë të lumtura. Do me thënë, ti nuk e kupton do të realisht që ai po vuan, do shta e mbart ka i shumë të fshehur ose... Ata që e kanë darë mëndjen, po, kalojnë në një cikl të tilë që e kamuflojnë definitivisht. Me një loj qëtësia për para. Prandaj duhet ta identifikosh në momentin që ai po thëret për ndim, kur të paralajmëron ose kur të jep sinjale, duhet ta monitorosh situatën dhe të bësh shkallën e vlerësimit, se qëfar masash ka marrë dheri tani dhe sa seriozisht e ka marrë pra familja zonja Çoku familja ose persona që mund të kenë akses sepse ndoshta familjen ka dashur të ambroj dhe mund të jetë kofiduar ose rëfyër me dikë tjetër nga rrethi farefisnor ose misor. Po duhet të jenë shumë kujdesshëm, pra njerëzit afërt për të parë sikur një sinjal, një shenjë. Po sinjalin e marrin, kam një rast të një personi që njohën në rrethin tim shoqëror dhe ka qenë një familje shumë e lumtur, burr, grua dhe dy fëmijë dhe sigurisht burri ishte erë tretë që tentonte vetvrasjen. Dhe në fundit vetvrasjen e ka kryer në telefon me bashkëshorten. Dy herët e para kishin munduar që ta ndalonin dhe në tretë ka qenë duke u hedhur nga ura dhe po i thosh, unë tani po jap fund jetës. Do me thënë, një person kur tre radhazi tenton dhe të gjithë e dinin, kishin ofruar shërbim, kishin ofruar ndihmën, do me thënë ishte e vetëdijshme situata që po kryente vetvrasje, po e kryente dy radhazi dhe në tretë askush nuk e parandaloi aq më tepër dhe në linjë të drejtë për drejtë telefonike, unë tani po idhem dhe dëgjoj ulërimin e fundit, do me thënë, janë ca raste që ti edhe... Po drithëruse, pikërisht se e di që do ndodhi dhe nuk mund as ta mbash të mbyllur, as ta survejosh 24 orë, as ta futesh në një qelq që mos të ketë. Po çfarë ndodh në këtë rast, zonja Çoku, si mund të parandalohet kur është e paralajmëruar vetvrasja? Se në rastin që tregoi avokatja. Mund të parandalohet duke ndihmuar, duke identifikuar thirrjen për ndihmë, sepse në momentin që e thot nuk e ka ndarë mendjen. Njerëzit në thelbe duan veten. Në thelbin e tyre, e duan jetën. Veten pastaj e vën në pikpyetje për shkak të refuzimeve, dështimeve apo atyre projekteve që nuk ja dalin ose kur ambicia e tyre nuk përkon me realitetin dhe kjo mund kthehet në një ngër që i konsumon ato ingranazhet, mekanizmat mbrojtës. Gjithë ideja është e para të ndërgjegjësohen. Ndërgjegjësohen sepse neve te pazari do shkojmë, me një komshi do ndrojmë një muhabet. Dhe sa më të ndërgjësuar të jetë shoqëria, por shoqëria i ri gjithmonë larg gjërave që nuk i njeh. Ka një lloj që ka qenë stigmatizuar shëndetin mendor. Dhe neve gjithmonë thoshim i çmendur. Po, drejt. Dhe punojësit social dhe psikologët
kam vështirësira për të asistuar. Çfarë ndihmon terapia? Ndihmon terapia, e shoqëruar me mjekim nëse ka nevojë për mjekim. Prandaj zakonisht shërbime të kësaj natyres, shërbime psikologjike janë si thua multidisiplinare, koordinojnë edhe me aktorët e tjerë, edhe me familje, ndihmojnë në një lloj ndërgjegjësimi që ne e quajmë primar, që ti merr disa njohuri bazë për të kuptuar se si mund të ndihmosh një mik apo një të afërm në një situatë të vështirë. Meqense vetë shoqëria ju tash edhe vetë sistemi shoqëror është bën në pikpyetje, kjo lloj pasigurie dhe ky alarm është prezant për të gjithë neve. Është shumë e vështirë t'ia dalësh çdo ditë, sado njohuri që të kesh. Dhe ndërkohë, njerëzit nuk janë pa përgjegjësi. Në rastin e vajzës së ndjerë, ajo ka pasur, ndoshta nuk ka pasur një familje ose fëmijë, por i ka ngelur bardhë përgjegjësia prindit, babai dhe të vllajt, ndërkohë që i paska shërbyer për një kohë gjatë, dhe ajo mund ta ketë zauruar. Shërbimi për një kohë gjatë pranë tëmës mund të ketë pasur një lidhje shumë të fortë, mund ta ketë njohur si dështim profesional që nuk arriti ta ndihmojë në botën emocionale, prandaj njerëzit i hikin dhe prandaj edhe kanë dështuar. Te pjesa emocionale vazhdon të ngjelet akoma e paqartë njeriu, nuk di të komunikojë. Po në fakt, ajo që na bën të mbijetojmë dhe që të jemi të fortë është inteligjenca emocionale, mos e harroni. Po. Ajo sot është pikpyetje. Tash jo burra të gjithë ta kthejmë vëmendjen andej. Edhe të mësojmë edhe ta shijojmë dhe të jetojmë më mirë. Absolutisht. Do ishte bukur. Me shumë interes. Jeta është shumë e bukur, duhet jetuar dhe duhet të jesh e fortë. Pikërisht njerëzit më të dobët nuk është gjithmonë e bukur, zgjidhjen te vetvrasja. Ata që janë dalë në shumë e bukur është me ngjyra. Unë mendoj që sfidat janë privilegj për njeriu. Po, të bëjmë më të fortë nga kjo perspektiva ime. Problemi është që sistemi vet e ka bërë aq të kamufluar këtë vështirësinë, por ndërkohë nuk ka ngritur mekanizmat se si këto vështirësi takohen dhe komunikojnë me njëra tjetrën, ka një lloj neglizhimi me strukturat që duhet merrin masat paraprakisht dhe neve vazhdojmë gjithmonë në rendi me disa hapa mbrapa për të arnuar, jo për të kuruar. Këto që neve themi sot janë apel shumë vjeçar për para, që merrni masat, merrni masat, e keni parë se sa është rritur numri i fëmijëve, lexoja një studim amerikan me një popullat shumë të gjerë para disa kohësh, vajza sidomos adoleshente me tendencë vetvrasje, një kur britje pas pandemisë e frikshme, Për cilat vënde? Në, ato e kishim bërë në Amerikë studimin, po Amerika nuk mendoj se është një parcele vogël e shoqërisë. Pra ky lloj i diferentizmi për marrëdhënien jetësore, për jetën në thelb, do sjellë edhe pasojat e tij që neve po i prekim. Patjetër mediat janë më të përhapura sot edhe neve dëgjojmë më shumë lajme dhe ndonjëherë themi ka ndodhur gjithmonë. Por nuk ka ndodhur kaq shumë kur njerëzit kanë të qenë të sigurt. Juve provojeni vetë. Që kur ndiheni mirë dhe të sigurt, planifikoni pushime, planifikoni një kalendar aktivitetesh të pasur për ta shijuar. Por jeta bëhet shumë e bukur kur ti di të përballosh dhe vështirësitë. Absolutisht. Ne vlerësojmë shumë të gjithë analizën tuaj, zonja Çoku. Faleminderit juve. Dhe ne do të krijojmë një hapësirë shumë vogël sepse keni një angazhim për cilin duhet të shkojmë vrapë se më presin studentët. Ju presin studentët. Doja të përgjigjesha ta thonit ju se tash nuk e dia duhet atë temë apo jo, kështu që ju presin studentët. Faleminderit për kohën që sakrifikove dhe gjitha mesazhet dhe analizën sepse është shumë e rëndësishme të kuptojmë në këto situata dhe t'japim edhe rrugëzitë dhe t'japim orientime kur njerëzit gjenden të bllokuar. Shpresoj shumë që jemi në rrugë të mbarë më në fund dhe na ka rënë të gjithëve zilia e alarmit. Uroj shumë që të jemi në rrugën e duhur dhe të ndërgjegjësohemi dhe të ngrejmë zërin. Po ndërkohë nga regjia do doja një konfirmim nëse do të shkojmë me Skype-in apo do të jemi me ekskluzivitet sepse do preferoja të kishim Skype-in nëse e kemi për të hedhur një sy të historisë. Shkojmë Elona, jemi një mundje me mua, dakord. Dhe do donim që të shkonim në këtë komunikim të drejtë për drejtë me zëdhënësin e prokurorisë së Pejës me zotin Shkodran Nikçi për të folur për ngjarjen, për cilën un fola edhe në fillim të programit për qytetarin nga Elbasani i cili është përplasur me një automjet në rrugët e Pejës duke i sjell edhe vdekjen, dyshohet në media raportohet që prapa kësaj mund të fshihet bashkëshortja e tij. Por le të kuptojmë pak më shumë në lidhje me këtë ngjarje me zotin Nikçi që e kemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Jetë Shqiptare. Përshëndetje edhe për juve. Faleminderit. Zoti Nikçi, na tregoni pak mbi sfondin e kësaj historie, si e mësuat për këtë ngjarje të ndodhur. Realisht kjo çështje fillimisht është njoftuar si aksident trafiku,
Mirë, po, me njerë në vendin në gjatë e skandal njësit relevante policore dhe prori krimive të rënda. Po. Dhe nga probat materiale të siguruara në vendin në gjatë, jes video incizimet dhe dëshmitar të ndryshëm, ku nga video incizimi i aktit kriminal kemi parë që kemi të bëjmë një goditit e qëllimshme të këmbësorit nga autori këtë rast të shoferi i veturës. Po. Dhe me njerë kjo rast është kvalifikuar si vrasje rëndë, dhe kemi kuptuar njëkësish nga dëshmitarë të ndryshëm që kemi të bëjmë me një incident që ka rrjetë që ndodhë mes të këtër dy personave, ku zona fila të rrëfë në Shqipëri, përkësish në qytetin Elbasanit. Pa? Të njëtë jam familjarë me zvete, pak të ka pasur lidhe familjare me herët, dhe kemi kuptuar që kemi bëjmë një aksident të qëllimshëm, ku për fat të keshë viktima ka umbër jetën. Me njerë, personi ka ikur nga venin gjarjes, personi dyshuar, dhe nga policia e Kosovës është rrëthuar një primi me të ricaktuar ku eventualisht ka mund të jetë bëndodhjeti. Kemi pranuar shumë informata nga qytetarët me stras duhet i falenderoj të cilat kanë bërë të mundur që të arrestohet personi i dyshuar, kanë bëthunuar në gushë për prokurorin në shtetit dhe policinë e Kosovës, dhe brana një fati optimal është arritur të arrestohet personi i dyshuar. Pa. Për të prokurori i shtetit, fillimisht si pas kodit të procedurës penale në Republikën e Kosovës të kanë ndaluar për 48 orë, dhe brenda afatit ligjor është parashtruar kërkesa për caktimin e masës e paraburgimit, ku kjo kërkes nga gjykata është aprobuar dhe i njëjti gjendet tani me në paraburgim. Një kësisht, ditën e dje, ka ardhë nëna viktimës nga Shqipëria në Pej, dhe është pritu nga rëtusit policor dhe i njëjta është shushtruar në stacionin policor, është intervistuar, dhe po atë ditë nga një gazetarë nga Republika e Shqipërisë, përkatësir nga një gazetarë hulimtues, kemi pranuar disa prova të reja materialet, të cilat janë depënuar në Prokurinë të Mbrojtjes, dhe një kësisht është filluar hetimet lidhë me motivet e mundshme të kësaj këti rastit, të cilat gjithësësi në qesin se kemi bëjme një hakmarje. Hakmarje kujt, zotin i këtë? Nga autorin ndaj viktimës, se përshkak të dyshimeve që kemi deri me tani, që nuk mund t'i ndoj disa motive për opinionin publik, përshkak se mund t'i dëmtoj hetimet, mirë po, që janë zgjeruar hetimet, janë duke marrë veprime konkrete me autorizimin e prokurorit të shtetit, dhe besoj shumë se brenda një afati optimal, do të përfundojë këto hetime dhe personi që ka kryer këtë vepër penale, do të gërkohet për akuzën që i bie në barë dhe do të kërkojmë nga gjyqtari se i njëjti të marrë dënimin meritor. A ka dyshime që në këtë ngjarje mund të jetë përfshirë edhe partnerja e të ndjerit zonja Donika Jonuzi? Për këtë çështje, siç e thash, nuk dua të dëmtoj procesin hetimor, nuk është as interesi jon as i juaj që të dëmtohet procesi hetimor, mirë po duhet jemi të rezervuar në dhënien e informatave, por siç e thash, janë filluar hetimet për çka policia ka pranuar autorizimin shtesë nga prokurori i shtetit lidhur me këtë çështje penale. E qartë. Qartë, zotin Ikçi, faleminderit që ishit me ne për të ne raportuar në lidhje me këtë rast të ndodhur pak ditë më parë, edhe urej shumë që të dilni sa më shpejt në ato konkluzionet që të gjithë presin, arsyet edhe autorët të cilët qëndrojnë pas këti akti kriminal. Ju faleminderit shumë që ishit me ne në Jetë Shqiptare. Faleminderit, të përshëndesim, punë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Marrim një koment nga zonja Gjoni, avokate, si jeshin i këtë rast? Si që dëgjuam, sigurisht është në hetim sipër akoma çështja, është bërë ndalimi, është vendosur mase sigurisht arrest me burg, nga që kuptuam nga deklarata që dha zotria, dhe sigurisht vazhdojnë hetimet. Këto janë hetime që duhet përjashtuar, njërë është vrasje me paramendim, sepse nëse është nga bashortja, sigurisht është vrasje e paramenduar, ka shkuar atje nipi më duke të bashortes, po pra do me thënë është gjithë shka organizuar dhe janë më shumë se 2-3 persona që kanë organizuar këtë vrasje, sigurisht është bashortja që ka urdhëruar. Një krim organizuar bënda familjes, është rasti disati përsëritur. Dhe nga bashortja, dhe aqë më tepër me paramendim, do më thënë ka quar nipin nga Shqipëria në Kosovë, ka organizuar, ka paramenduar, ka sistur gjitha këto punët për të organizuar vrasje, do më thënë këtu kemi një grup të mamë që ka kryer. Cila mund tjetë, zonja Gjoni, arsyeja që mund të qoj një grua të organizoj një krim të tilë me gjak ftoci prej ditës që të ketë menduar nëse gjithmonë, sepse mbetet e dyshuar, po nëse mund të ketë kryer, ka dërguar nipin në pej dhe pasaj është kryer gjitha të mendoj të vrasë me gjitha nëse me lejon të të plotsoj babaj në fëmijën sësaj.
Jo, nuk kishin fëmijë, kishin të birësuar. Kishin të birësuar, ishte më duket fëmija i bashortit. Megjithatë ishin vënë të dy bashkë. Ishin vënë të dy bashkë për të rritur një fëmijë. Pra i lidhin shumë gjëra, kjo është ideja. Okej, domethënë fëmija ishte 4 vjeçar, përdorej nga zonja për të shkuar në pej për të lypur, domethënë është le të themi një situatë edhe e paqartë sepse hyn në loj nipi i zonjës, hyn në loj ky fëmija i birësuar që ishte fëmija i vëllait të zonjës, hyn në loj kishte qenë e martuar ligjërisht me një shtetas francez, domethënë janë disa fakte dhe rrethana që bëjnë shumë të koklavitur çështjen, për të mos e kuptuar dhe motivin, jo më lart se disa kohë më parë kemi vrasjen e disa zonjave pikërisht në Kosovë, ku ende sot nuk kemi një motiv për vrasjet e tyre. Domethënë motivet janë shumë komplekse, janë në atë rrethin e ngushtë dhe mbesin ndoshta. Kemi pasur rastin e prishjes të ndjerës Liridona Ademaj që ajo vetë sot në ditë nuk kuptohet dhe nuk është zbuluar të paktën në mënyrë publike motivi. Megjithatë, pak më herët zoti Nikçi përmendi faktin që është pyetur edhe nëna e viktimës dhe ne do të ndjekim në këtë moment një intervistë ekskluzive që gazetarja Lucy Përgjegji ka realizuar me nënën e viktimës Ilir Osmani. E ndjekim dhe rikthehemi. Unë kam qenë atje. Më thiri me telefon ajo. Hajde, se do vi. Ajo ka 10 vjet këtu që rinë me neve. Ajo, ne kemi marrë një fëmi të vogël me birë shpirt. E kemi mbërsuar. E kemi rritur 4 vjeç. E ne i thoshim, moj, Donika, hajta bëjmë kunorën qunin edhe ta shkrymë si për djalit. E rritëm, një copë mishë e murëm nga spitali. E more vesh? Ashtë. Ajo, jo, thoshe se kam kunorën atje, filan vend, që trafikon të gocat. Në Francë? Në Francë, po. Trafikon të fembrat atje, neve me të drejtë. E mbajtëm kështu. Ajo, merë fëmin hikë, merë fëmin hikë, shko lipa atje në Kosovë, me fëmin e vogëlë. Ky nuk deshte të lypte me fëmijë. Unë e mora për vete, për shpirt. Nuk e mora të lypi shti me fëmijën e vogël. E mora vesh mirë. Ky ishte në Greqi, e pe? Ja, jo, e ka denoncuar ndonjëherë Donikën që përdor të fëmijën për të lypur? Po, po. Ku e ka denoncuar? Këtu. Në policinë e Elbasanit? Në policinë e Elbasanit, në policinë e 5, në Dogan. Dhe nuk është bërë asnjë gjë për ta? Asnjë gjë, Birina nësë. Asnjë gjë për zotë. Erdhi çuni nga Greqia. Edhe mori në telefon, hajde i lirë, mas një viti, ndetja te me të jemen. Po jo njëherë, ka hikur një qiter, hik. Që është kjo puna, kështu nuk e marvesh. Edhe, tha hajde i lirë, se do vi. A e bëri men që ta vrasi, neve nuk dinim gjë. A e njëherë, dyherë e mori në telefon, edhe më tha çuni, oj nane tha, e di si është puna, hik njërë ti, tha se unë u mërzita, tha, më gënjen, tha. E more vesh, ashtë. Unë hika unë atje. Ndën ta 2-3 ditë me ata. Tha shu noj Donika, qa do bësh më bjena në sash? Do vish apo jo, ta dim. Tha për mua, po me në në do vish, tha të vij liri, tha për mua. E mirë, erdi qunë atje. Për një 2-3 ditë erdi liri. Na mori, na qovi për kafe, kemi pi kafe me ata. Na qovi ke pizzat, kemi hangë bukë. E, thashe unë, oj bje në nësë, unë do hiki, thashe unë, po shiko kujdes djalin i thashe. Po hik me tha, unë kam 10 vjet me ata, tha, për mua ti ta shik pas ke frikë, tha. Mirë, thashe. Unë hika, a i qunin dhejnëti atje me ata. E mori qunin e qovi nuk e di me makinë, masën, 3-4 orë, 5 orë erdi atje. Nga ora 10 erdi atje. E, mirë. Unë ngrita në mëngjes sika. Si erda këtu, atë ditë, të nesmet më merë quni në telefon. Në ora 5 të darkës. Ore, birë, thash unë qërbën. Ja, mena në tha, më dërgo 50 e brosetovi, tha. Dhe për 2 ditë më tha dona, ri edhe 2 ditë e do shkojmë bashkë. E ma shtrovi. E, mirë, Birina, në sashon, unë dua të vishë, sashon, mos të bëjnë dojnë gjë. Jo, majna në ti, e di, sa, unë nuk më bëjnë gjë, unë kam 10 vjet me atë, mirë. Nga ora 5 e gjysë më bjena berje vrabi.
Aktualisht Donika ku është? Tashi Donika është atje në pe. Është e arrestuar? Jo. Nuk është e arrestuar? Jo. Po fëmija i vogël është vjen të jetoj me Donikën? Po, me Donikën është. Për atë fëmin u bë gjithë kjo puna. Prandaj, unë dua të drejtën e qunit tem, unë dua të dënohet Donika, se Donika ma vrapi qunin. Jo a i quni, po Donika e shtybi nipin edhe vrapi me makin. Në policinë e Elbasanit, jeni interesuar? Po, kemi qenë dy herë, nuk na pranuan farë. Nuk a regjistrojnë as si kallëzim? Jo. As për vrasjen e Ilirit dhe as për djalin? Jo, thonë hika tje në pe. Unë hika në pe e vajta foda këto lapet, që të po të them ty. Ka bërë 35 vjetë e kërkojnë atje në Francë, e dënua në 10 vjetë edhe 300 milion lek. Ajo, tashi unë e kam lënë në dorë në qeverë. Doni vetëm që të arrestojt Donika? Të arrestojt Donika. Të marrin fëmin, talen, si që ma la qunin mu atje, kështu talen edhe ata. Ta dënojnë maksimumi, edhe qunin edhe ata, se nuk ishte dreta të vrasi fëmin time. Kur nuk e deshe, hik, largohu, mos ma brit fëmin. Largohu ku të dua shik. Fëmin mos ma brit, kot, për gjera të kota, fare. Ja, shife ku jetojnë, me gjithë të mirat. Me gjithë të mirat për Zotin. 10 vjetë në denti, në fund të e hangri në besë. Pse mendoni ju se është Donika ajo që ka planifikuar vrasjen e Ilirit? Po, unë isha atje. Edhe pashë që vizitoshim për këtë punën, edhe tha ajo, mbaroje këtë punën ti, tha, unë do pagoj 50 milion, edhe do të nxjerr nga burgu. Pra ti e dëgjoje që ata bënin planin për të vrarë djalin tënd? Po, se isha atje unë. Ator ishin poshtë, unë isha lartë. Çfarë i tha Donika? Sergju si tha? Sergju si tha që ti mbaroj këtë punën, unë do ja 50 milion do të nxjerr. Do të nxjerr nga burgu unë. E more vesh? Ja, Donika e bëri këtë punën. Këtë punën e ka Donika, nuk e ka Sergjoja. Sergjoja është nipi. Neve Sergjon e rritëm këtu. Hante, pinte këtu ke shpia jonë. Edhe ta vrasi qunin a i jo. E bëri Donika që ta vrasi qunin që të gjëzdisi lira jo. Avokate, akuzat e rënda nga nëna e viktimës për nusën e ti. E akuzon se ajo është vrasësja, nga nga tjetër ngrejtë një tjetër akuzë, duke thënë se Donika trafikonte femra drejt Francës. Si shikon të gjitha këto deklarata? Po, pikë se pari Donika njërë shfrytëzonte të fëmijën e vetë, të birësuar, a i mbetet fëmija i Donikës dhe i zotërisë që ka gjetur vdekjen, në me thënë që këtu fillon abuzimi me fëmija, dhe pasaj pa menduar shfrytëzim prostitucionit si që u tha nga Vjera, nga ish Vjera në këtë rast, pasi Donika ajo e ceku dhe diku gjatë fjallës e vetë që tha ka dhe një dënim penal në Francë. Do me thonë, nëse marim kuadrin ligjor të Donikës, në delë me precedent penal dhe sigurisht një grua e skeduar në Francë, kishte qënë në Greqi me zotrin disa kohë, jeton të midis Shqipëris dhe Kosovës, do me thonë, kemi këto lëvizje që në një farë mënyre hedhin dritë nga sistemi TIMS në ushta bëhet verifikimi ku shkonte, sa shpes shkonte, kishte kuror ligjore me një shtetas më të madh francez në moshë, sipas deklarimeve që janë dhënë, dhe të gjitha këto përbëjnë atë pasëllin që pritet të formohet nga policia e Pejës, nga prokuroria që ka marrë në hetim çështjen, dhe për të ditur kush ka qenë organizatorja, nëse ka qenë Donika që ka vënë nipin për të ekzekutuar bashortin. Të kërkojnë dje zonja Gjoni, sepse kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Zonja Donika, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Do donim të pyesnim në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur me bashkëshortin tuaj. Ngushëllime së pari për humbjen e bashkëshortit. Faleminderit. A mund të na tregoni si ratë në dieni të ngjarjes që i ndodhi bashkëshortit tuaj? Po. Ngjarja ishte e panipi këtu që erdhi me makinë. Edhe shtypi direkt, sa erdhit na bajt, na djegi si shpinë e këtu. Kush? Na kërconon po. Kush u kërconon ta? Iliri. Iliri.
Iliri, po. Për çfarë ju kërcënonte? Unë jam mbrojtje, kam një vit që jam ndar nga Iliri. Pra, keni një vit që jeni ndar nga Iliri dhe ishit me urdhër mbrojtje, thatë? Po, po, e kam këtu, pse? Me vete, e kam ka, një vit. Ju ka kërcënuar për çfarë? Të na vriste. Kë? Se po thoni në shumës. Të gjithë si shpi. Të gjithë si shpi, thoshe. Familjen tuaj? Po, po, gjithë si familje. Okej. Okay. Po ndërkohë na kërcënon të hirin. Po ndërkohë nga kërcënimet, çfarë lidhje kanë kërcënimet me situatën që i ndodhi Ilirit, me aksidentin që i mori dhe jetën? Po normal ja mori jetën se ai bante shumë gjëra, nuk e di sa ditë kishte këtu që unë çifte ai që na kërkonte ne. Po. Të na gjinte. Ndërkohë ka një të ndaluar për aksidentin. Dini gjë kush e ka kryer aksidentin? Flitet që është nipi juaj. Po po nipi im është, po. Po, por për çfarë e bëri nipi juaj këtë, për ta trëmbur apo për çfarë? Na e dogji shtëpinë, na e dogji shtëpinë në Shqipëri. Dogji shtëpinë. Na e ka dhënë shtëpinë. Pra ka qenë me paramendim, është nisur për ta përplasur me makinë dhe për t'i shkaktuar vdekjen. Jo, jo, ai nuk e donte që ta vriste, donte që ta plagoste e pa rrugës se shtypi me makinë, kupton? Po pra donte ta trëmbte, t'i jepte një mesazh thoni ju. Bravo, se ai nuk na linte rahat. Ne nuk krishim dot në Shqipëri vetëm nga ai, edhem këtu në Kosovë. Pra flasim për një gjë të planifikuar. Po po, Iliri na kërkonte edhe në Shqipëri, janë dy denancime që i kemi bërë Ilirit para një viti. E qartë, po jo, flas për aktin, për aksidentin me makinë, për përplasjen me makinë. Pra ishte e planifikuar. Po, rrugës erdhi nga puna djali e pa rrugës edhe ja futi me makinë. Nuk ishte e menduar më herët, nuk ishte orkestruar nga ju apo dikush tjetër. Jo, ne dim se Ilirin çifet se e kërkon policia nga të gjithë vendet. E kërkon policia për çfarë? Për çfarë motivesh? Për faktin që ju e keni denoncuar se ju kërcënon me jetë, apo ka edhe ndoshta sipas jush precedente të tjerë penal? Jo, jo, ne kemi ba denoncimin që na e ka djeg shpinë. E kuptoj. Ku ndodheshit ju ditën që ndodhi aksidenti që i mori jetën Ilirit? Gjysh nuk të dëgjova mirë. Ku ndodheshit ju ditën, momentin që i ndodhi aksidenti Ilirit? Momentin kam qenë në shtëpi kam qenë. A jeni thritur nga policia për këtë ngjarje, keni dhënë dëshmi? Po po e kam dhënë, na kam marrë gjithë si shtëpi këtu ne. Çfarë keni deklaruar ju? Sepse në fakt ne kemi deklaruar këtu në peq që ne nuk dishim gjë që Iliri ka qenë këtu. Ne dim që kërkohet nga policia në Elbasan se ka dy denancime. Na ka djeg shtëpinë. E kuptoj. E kuptoj. Bravo. Po ndërkohë zonja Donika, ajo që doja të pyesja tjetër është në lidhje me lajmin që qarkullon për faktin që ju ishit nga Elbasani dhe shkonit në Pej her pas here për të lypur. Sa e vërtetë është kjo? Jo, pushim her pas here. Jo, jo, nuk kam qenë her pas here këtu. Qysh është bak ju denancimi kundra mbrojtësie e imja që jam ndar nga Iliri, un kam marrë në kohë. Toj se s'më linte rahat në Shqipëri. Po. Nanën time Iliri e kapi nga fyti, iku mami të marrë të pensionin, Iliri nanën time e ka kap nga fyti, do t'ju vrasi familje i ta në Shqipëri. Zonja Donika, çfarë aktiviteti bëni ju në Kosovë, me çfarë jetone? Ne në Kosovë tash i për ta shrinë e kemi kohë, këtu nuk bëjmë asi gjanerin, këtu katastrofë nga Iliri, na ka që katastrofë Iliri, se Iliri pinte shumë drogë, e konsumon të shumë drogën edhe u banë të shumë agresiv. Më ka gjujtë Iliri me dy thika, kam një shenjë këtë mrapa, një këtë mrapa, kam dy shenja të Iliri. E kuptoj. Më rifte, më turturon të Iliri, ka arë shkaku, gjithë ka arë shkaku nga mu, që e kam lanë Ilirin. E kuptoj, po, cila ka qenë arsyeja që ju e keni lënë Ilirin? Që pinte drogë, pra më turturon të. E kuptoj. Ju keni birësuar edhe një fëmija, po jo, ku ndodhet fëmija tani? Më falë, nuk kemi birësuar fëmine, këto janë rena që kemi birësuar. Po si qëndron e vërteta? E vërteta është jati vete, ama vetë këtu, nuk ka lidhje fare bërësimi. Pra nuk është fëmija juaj? A keni një fëmiju ju për cilin kujdeseni, sepse të pak nuk kështu është shkruar? Po, shpjegojnë të historinë. Do të them për punë e fëmis, fëmija e ka i ati e ama, më kupton? Po kush janë... Nuk është e birësuar kjo fëmija që kanë thanë ato ke lajmet. Nuk është e vërtet, nuk është e Ilirit. Po i kujtë është fëmija? Nuk është i majtim fëmija. I kujtë është fëmija, zënë Donika? Fëmija është i një pitim. është i një pituaj? E një pitim. Dhe kujdesen ju për të?
Po. Dhe ku ndodhet fëmia në këtë moment? E kuptoj. Ke ama, ke jati. E qartë. Në fakt, zonja Donika, a keni ju një shpjegim për disa video që qarkullojnë, që pretendojnë që janë, që jeni ju dhe... Ka kim atë, kështë ka emrin e i. Do më vi këtuaj, në Kosovë. Po, cili, për këtë thoni që do vinë Kosovë? Ky pra që je për misionët, që shë ka emrin, a dakord, po, flitet për gazetarin që po ullum tonë. Po ndërko, nuk janë video tuaja ato, apo jo? Nuk keni ju në ato video, më sakt. Ato video që janë aty, janë këtë atë lindja një pitim. Jo, flasim për video në lypjes në rrugë. Nuk, më fali minut, po, është e vërtet ashajo e lypjes. Është e vërtet, është e vërtet, sepse e keni gjetur, po jo, nga që jeni me një fëmi në krave dhe kjo është e ndaluar të lypnim duke shfrytzuar fëmijën. Jam dakord, po më ka baj i liri që mund të baj këte. Jeni detyruar. Jam e detyruar, doja të haja me fëmijën, s'di ku të shkoja ma këtu unë. E qartë, po ndërkohë si... Unë jam shumë katastrofë ku i liri. Ato makina që keni fut aty ju, ato shpia që kanë ato aty, të gjithë pasuria është e imja. Po çfarë ndodh me këto të mira materiale? Ku janë tani? Ku është makina? Ku është banesa ju thatë është djegur? Mi ka shi të gjitha, më ka futë edhe në bank 10 milion lek. Pra ju thoni që dikur keni pasur një mirëqenje ekonomike të cilën sot e keni humbur, nuk e keni më. Kjo është arsye pse ju lypni? E pse lypuna se ma ka hangë pasurin ato, njështë e ilirte dhe iliri ma ka hangë pasurin time. E kuptoj. Me qartë. Më regu, u ka marri dhe në këtu. Kam edhe një pyetje në lidhje me, në fakt nuk e di se sa është i konfirmuar, ju mund të na e konfirmoni si informacion, ju rezultoni e martuar me një shtetas francezo, një Donika, si që ndronë e vërteta. Po e vërtetësh. Po. Për qëfar arsye është një martuar, është një martes e vërtet, apo është një martes fiktive? Jo, martesa ime ka qene regu të atje, po i bashorti im ka dhe ka ndru jetë, se ishte mos shumë e madhe, për pune dokumentave gjanat shumë gjëra, kupton donën? E qartë. Zonja Donika, keni një mesaj për të dhënë në mbyllje të kësaj bisede dhe për të dhënë, ndoshta për të edhe më shumë dritë mbi të vërtetën tuaj, sepse ka të vërtetat ndryshme të cilat po qarkullojnë, por për të mësuar këtë tuaj që ne e kuptuam edhe nga rrëfimja. Keni një mesaj për të mbyllur këtë komunikim bashkë? Mesajin unë e japë du kërkoj drejtsin time. Mesajin kjo është. Kërkoni drejtsin. Se i liri nga ka bati që s'na ka bani njëri. A i donë të gru me zorë, a i më turturon të mu, a i pinë të drogë, edhe më turturon, u dutyrova që unë i ka ndaj. E qartë. Falimderit që... Falimderit për këtë rëfim, zonja Donika. Pranuat për qënë me ne në këtë komunikim të drejt për drejt. Ju shprejme dhe njërë ngushtimet, sepse gjithse si është një humbje. Të drejtë më merë një, nuk është problem. Falimderit. E vlerësojmë rëfimin edhe versionin tuaj të njërës. Dhe shpresojmë që e drejtat të drejtësia të vjetë në vend, ajo që ju edhe thatë në mesajnë tuaj. Falimderit shumë. Ju përshëndesje. Një komend fundit, zënja Gjoni. Doja lëm organeve të drejtësis të etoj një etimi plot i gjithanshëm për të zbuluar të gjitha motivet edhe faktet e këti puzzle-i që duket që ka gjërat të pazbuluar. Sepse në fakt në dojqëm dy deklaratat të nënës të të ndjerit, por edhe të zonjës Donika, të cilat të përplasen. Bini në kundërshtim, sigurisht nëna pranon të që poriste një fëmi që e mendon të fëmijan e djalit të vetë në kuptimin e kishim si një pinton, thosh, dhe urit këtu fëmija. Ndërko Donika thot, fëmija e ka nënën dhe baban gjallë, nuk dim cila nga dy deklaratat. Pra nuk përputhen deklaratat, ka një letemi mos përputhet faktat. Falimderit, zonja Gjoni, që ishit me ne. Falimderit, avokatë, më lërësëm shumë për një tuaj. Knesi dhe për ne, shkojmë në reklamar i këtemi pas pa. Qëndroni aty.